Atëherë, sot jam marrë 19 vendime për të prishur shtesat, tendat në Lulishtën, para stacionit treni, në hyrje Durësit. Qëfar janë objekte që prishen? Kryesisht lokale, janë gjithë lokale, bare, që kanë zëptuar Lulishtën e bashkisë, dhe që këtu është bërë një investim para disa vitesh, tani po lirojmë për të për të qenë shërbim dhe për të pasur funksionin e vetë të Lulishtës siç është në. A ka patur reagim nga ana e pronarëve të këtyre lokaleve? Jo, asnjë reagim. Kanë po veprojnë çdo gjë është e qetë. Çdo gjë është e qetë. Asnjë veprim ose kundërveprim më i paligjshëm. Oj mirë. A vonon shumë? Çfarë? Jan vonon shumë për të prish. Po, ne s'kem ku dalim, edhe në plek kishim këtu. Edhe fëmijë. Ka qenë barë, Lulishti. A zëptu. Sa të bënë? Mire bënë. Në keni bëjë nërë të madhe. Pse? Po nërë për fëmijët, nërë për pleqët. Në blokun komplet Lulishtën, e shkatrun, erdhën deri këtu gati. Dhe në trotuar. Po në mirë nuk ishte. Për ne nuk ishemi, po. E të thonë bredin. Të shithë them që bënë punë. I lumtë. Unë kam halë që më kanë vanë në gjusë metrë lamarinë këtë dritarja. Mërë në balkonit? Mërë në balkonit, unë s'kam jam e mëllë me hekra, unë s'kam mundësi me marë dherfiksja, punoj me mu gjithë dimni të mbjen shiu dhe së në lenë me fletë, të shi në vapë unë së fletë do të nga vapa madhe që është se gjusë metrë, mu më hynë njëri u mrena. Ngella po spital, si do të bëjë unë halin të shti? Këto, po shemi këto, këtu, mu këto, edhe kjo më intereson, se dalje e shplodhe ma ty, po, unë më intereson më shumë ajo që më kanë bo atje ke balkoni. Që thotë, këte s'kena për ta shemë. Një mërena, pjusë.